Që i ndesh për herë të parë këto pamje, do të mbete i pa fjalë. Jo vetëm kaq, por do ta kishte të vështirë të gjente vendodhjen e tyre gjeografike në hartën e Shqipërisë. Këto maja të thepisura, këta gur të mëdhenj shkombor, kjo ndërthurje ma gjepsëse mes jeshiles dhe gris, janë vetëm një pjesë e kanjoneve fantastike të Lengaricës. Këto kanjone ndodhen 200 metra larg burimeve termale, ose siç njihen ndryshe në gjuhën popullore me emrin banjat termale të bënjës. Për të përshkuar kanjonet e Lengaricës, duhen së paku 4 orë udhëtim në këmbë. Për të vëzhguar nga afër këtë parajsë, na u deshën së paku 2 orë rrugë për të mbërritur në zemër të kanjoneve. Dhe në gjysmën e rrugës. Kalimet nga një rrje dhe lumit në tjetrën nuk janë gjithnjë të thjeshta, pasi guralesët në nuj janë tek tuk të rëshqitshëm. Sidoqoftë, kjo nuk na pengoj t'i afroheshim edhe më shumë kësaj bote mistike, me gur, shpella e ujtë freskët, një vend banimi cili daton që në prehistori. Specialisti i trashëgimisë kulturore në bashkinë e Përmetit, i cili ishte edhe ciceroni ynë në këtë udhëtim, duke na rrëfyer për misticizmin e këtyre shpellave, na thotë se ne jemi media e parë që ka shkelur kaq thellë në kanjonet e Lengaricës. Kemi gati 2 orë që po udhëtojmë në përjetën e Lengaricës. Dhe pikërisht në kanjonin e Lengaricës. Kanjonin e Lengaricës prej këtëa duhet të paktën edhe 2 orë që të dalësh nga kanjoni. Pastaj hymë në zonën e që ndahet Danglia me Shjerin, janë dy krajina të Përmetit me Ersekën. Dhe si që vutë dhe re ju, kanjoni është mjaft tërheqës dhe gjatë gjithë udhëtimit që ne
pam shumë shpella. Dhe për njerëzit që janë kurioz për shpellat, ajo është shumë tërheqëse. Studimet dhe gërmimet e arkeologëve të ndryshëm kanë zbuluar mjaft objekte të vjetra qeramike, çka dëshmon se në këto shpella ka pasur jetë. Ka shumë shpella si tham, po njëra është e cila është eksploruar. Është një shpellë që quhet shpella e plumbave, e cila ndodhet domethënë nga niveli i ujit në distancën që dhe ne e filmuam, rreth 9 metra nga niveli i ujit dhe ka një thellësi prej 150 metra. Jeni të parë që jeni futur deri këtu. Ka shumë turistë huaj edhe vendos që janë kurioz për ta eksploruar dhe kanë kaluar komplet kanionin. Unë kam qenë dëshmitar, domthonë për eksplorimin e një siç thash shpellës plumbave, në të cilat janë gjetur objekte ku tregon që ky kanion ka qenë në lashtësi, ka qenë i populluar. Dhe janë bërë zbulime. Po ngelen plot shpella të pazbuluara. Historiani dhe njëherëz i arkeologu Gjergji Frashëri rrëfen eksperiencën e parë arkeologjike në këto shpella. Janë shumë shpella që kanë qenë me kushte të mira, domethënë natyrore, dhe ato janë shfryzuar që në prehistori. Kjo ka rëndësi, domethënë banjat e shpellat e bënjes lidhen me gjurmët e para të vendbanimeve në luginë e Vjosës, edhe i takojnë kohës së Bakrit, që i themin ne, vitit 2300-2500 para erës së re dhe këtej, dhe sidomos të kohës së Bronzit, të cilat aty janë gjetur shumë vegla pune, janë gjetur një përqendrim i madh keramike, që tregon që aty kanë qenë njerëz të vendosur që kanë jetuar. Dhe natyrisht edhe banjat kanë luajtur një rol të madh dhe natyra, domethënë dhe kushtet dhe uji, domethënë edhe njerëzit kanë gjetur mundësitë e asaj kohe, domethënë për të jetuar dhe për të prodhuar. Dhe banjat e shpellat e bënjes janë si thua nga dokumentat më të hershme prehistorike të luginës së Vjosës. Ti tregojnë që Vjosa, ashtu siç është edhe përmendur edhe në dokumentat historike, ka qenë një nga, domethënë, në vendet ku ka filluar historia e njerëzimit, domethënë paralel në vendet e caktuara, domethënë nga më të lashtat. Brenda të njëjtit territor ku shtrihen kanionet, ndodhen edhe gropat termale të bënjes me përmbajtje të lartë të sulfuri, të cilat shërbejnë si ngrumbullime shëruese për disa sëmundje. Këto të ashtu quajtura banja termale janë improvisuar nga dora e njeriut. Ndonse terreni këtu është tërësisht i paprekur dhe i pamenaxhuar nga njësitë e qeverisë vendore. Qytetarë të shumtë, fëmijë e pleq, i frekuentojnë këto banja për të bërë plazh, por edhe për të kuruar sëmundjet e tyre, të stomakut, reumatizmës, apo sëmundjet e lëkurës. Njëra nga këto banja, quhet banja e priftit dhe ka një histori mjaft të veçantë. Kjo është një banjë që kuron sëmundjen e reumatizmës. Sipas gojdhënave, një prift i këtyre zonave ishte zënë ulok, nuk lëviste. Dhe e sollën pikërisht këtu, te ky burim, dhe ai u fut për disa kohë dhe për një moment kur doli nga ujit ai lëvizi me këmbët e veta. Banjat e bënjes kanë një histori të vjetër. Kanë një histori të vjetër. Në banjat e bënjes janë disa burime të ndryshme në të dy anët e lumit Lengaric, të cilat martin veçoritë dhe karakteristika dalluese të tyre. Janë banjat e puçrave, domethënë të lëkurës, sëmundjes së lëkurës, e sëmundjes së stomakut dhe e reumatizmit. Cila ka veçoritë saja, ka dhe siç e shikoni dhe siç do ta shikoni, gjatë gjithë udhëtimit që ne do të bëjmë nëpërmjet kanionit të Lengaricës, do të shikoni gropa
të ndryshme, të improvizuara nga qytetarët, të cilët kanë krijuar ato mjediset ku ata bëjnë banjat e tyre, sipas llojit dhe nevojave që kanë. Veçoria e këtyre banjave pikrisht është kjo, sepse këtu nuk është vendor. Këto janë të natyrshme, këto siç dalin nga shpellët, burimet, dhe janë improvizuar, siç thash, nga vetë qytetarët dhe frekuentuesit e këtyre banjave. Qytetarët këtu vinë familjarisht, apo edhe në praninë e miqve të tyre, për të kaluar disa orë. Pjesa më e madhe e tyre pajton një fugon për ardhje dhe kthim, ndërsa të tjerët vinë këtu me automjetet e tyre. Mua më ndjen që këtu vëmë lehtë, po faktikisht të shojmë vonë, se tani s'kuptohet ko lajka. Nga keni ardhur? Nga Përmeti. Në tonë është dita e dy që është frytëzoni, më më para nuk e një ardhë? Jo, jo, s'kem e ardhë asë njërë kjetë. Sa orë do qëndroni këtu? Mund të qëndrojmë 10 ditë. 10 ditë? Po, 10 ditë, po nga 3 orë në ditët. E kam herë e parë ditë e dytë. Unë kam ardhë nga Tirana, familjarisht, për të kaluar 10 ditë pushimet e verës. Më thanë se në përmjet ndodhen ujra termale, të qojtë rani gjumë popullor banja, dhe herda. Kjo është dita e dytë që i kaloj pushimet. Është një vend karakteristik jashtëzakonisht i bukur. Natyra këtu ka kryer mrekullira. Dhe gjë pozitive është që këtu kanë ngelur banjat popullore natyrale. Një fenomen i veçantë natyror këtu përveç kanioneve është sepse këtu në këtë lugin ndodhet krau i majt dhe krau i djath. Në kraun e majt këtu dalin ujra termik në temperaturë të lartë dhe të nxehta, dhe në kramën e djathtë dalin ujra të ftohtë dhe me squfur shumë. Kjo është një fenomen që jo në çdo vend mund ta gjesh. Kjo këtu ishte kodra, ishte gropa e priftit, ujti ngrohtë. E dini historinë, legjendën e kësaj grope këtu? Jo, nuk e di, me thënë të drejtën. Kjo zonë ka tërhequr edhe vëmendjen e mjaft turistëve të huaj, të cilët vinë kryesisht nga Europa Qendrore dhe ajo perëndimore. Ura e Katiut është një tjetër veçanti e kësaj zone, monument kulture që ruhet nga shteti. Ajo shtrihet në hyrje të banjave termale të bënjës. Këtu kemi edhe urën, që e shikojmë këtu mbrapa nesh, është ura e Katiut, një urë e vjetër, e shekullit të 18. Dhe është një urë shumë karakteristike, monument kulture, e cila është mbajtur dhe ruetur nga shteti. Pas 5 orësh udhëtimi në kanionet e Lengaricës dhe banjat e bënjës, rrugëtimi ynë vijoi në kishën e Kostinës, e cila gjendet 4 kilometra larg Përmetit. Kjo kishë është një ndër më të vjetrat në vend dhe është ndërtuar në gjysmën e dytë të shekullit të 11. Kisha Kosinës është kisha më e vjetër, ndoshta, dhe më thënë nga më të vjetrat e vëndit, po është ndërtuar në gjysmën e dytë të shekullit 11 dhe deri në gjysmën e parë të shekullit 12. Është një kish nga më interesantet, nga zhvlerësuar nga studiosit shqiptar, me të drejtë, është e tipit kryqi përndashkruar, i themi ne, me tambur, me kupol, edhe është një kish e cila, domethënë, e tipit nerezi, do të thuaj cilësojmë këtë, që është që ngjan një kishë afër Shkupit dhe që janë modelet që tregojnë se si arkitektura bizantine e Konstantinopolis është zhvilluar në rajonet ballkanike me cilësira të veçanta, domethënë nga ajo e qendrës. Kisha Kosinës ka pësuar 2-3 herë, domethënë, nevoja për restaurime, edhe ka qenë objekt në këto 50 vitet e fundit e studimit dhe e kujdesit. E
devijojmë udhëtimin ton drejt qendrës së qytetit, aty ku na mikpret guri I famshëm I Përmetit, një masiv shkëmbor I cili ngjan një kështjellë të hershme. Deri para pak vitesh, ishte e pamundur që ky masiv guror të eksplorohej nga njerëzit. Tashmë, disa shkallë të vogla e bëjnë të mundur soditjen e tij nga afër. Sipas historianit Gjergji Flashri, ky guri përket periudhës së mesjetës. Guri I qytetit është një në radhë të parë një monument natyror dhe përmetarët me zgjedhjen dhe punën e tyre e kanë kthyer edhe në monument kulture. Domethënë e kanë shfrytzuar për ta bërë një kështjellëzë të vogël. Kështjella megjithëse është shumë afër qytetit, guri I qytetit nuk është studiuar si duhet, sepse shumë kohë ka qenë pamundur për të ngjitur lart. Është një shkëmb I cili është krejtësisht hermetik për të ngjitur, domethënë edhe alpinistët duhet të mezi lart fiton nga 28 metra deri në 40 metra dhe ka një sipërfaqe shumë të vogël, 650 metra katror. Brenda ka një cisternë ndërtuar në mes të kështjellës, edhe ka edhe një dhomë tjetër e cila do ketë qenë për si depo për materialet e ushtarëve që kanë shërbyer atje dhe mund të ketë pasur edhe ndonjë objekt sakral të vogël. Mbetet janë aty ndërtimore, nuk mund të jenë as ilire dhe as romake njëherë. Do të thënë sepse ato janë ndërtime nga teknika ndërtimi, ajo është një teknikë mesjetare që fillon me teknikat bizantine edhe teknikat osmane, edhe mund të përdoret edhe si në teknikat e kohës Alipas të Pelenës. Duke shëtitur në për qytet, takuam një koleksionist objektesh edhe sendesh të vitra, i cili në arofeu pasionin e ti më të madhë, Kristaq Culufe, e ka shënëruar shtëpin e ti në një muze historik me objekte dhe këdhëndje pa fund. Këtë dhomë e ka njështu në fillim ka patur dëshira time, ka qenë të ka patur oficin me tëra lojt e veglave. Duke parë që nga në djeta, që shdoj gjë që ndodhe në rreth e Përmetit edhe në shpinë time, duke ardhur, duke u marrë dhe duke u shitur në shumë vëndet të botës, atëre unë i them vetës time, pse më si mbledhe unë, ti mbaj dhe unë të gjera. Edhe që atëre filova që ti mbledhe. Të kam të paktën më të kem mbi 15 vjetë, 15 dhe 20 vjetë. Edhe i quaj dhe një knesi shpirtërore, kur unë gjenjë diçka. Objekte mund të jenë mbi 2000-3000 objekte. Të shumë lojqme. Tani për tani për shumë unë thjesht vetë grumbulloj. Pasaj do të jetë një specialist që dhe vlerësoj si vjetësi e tëra. Sa e kanë të shkojtë, sa nuk kanë të shkojtë rrë dhe vjetësinë. Teksa ora I afrohet muzgut, largohemi nga koleksionisti I përjetshëm për të ndjekur nga afër një aktivitet kulturor organizuar nga bashkia e këtij qyteti me rastin në 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Muzika dhe fotot e vjetra 100 vjeçare të Përmetit dhe përmetarve tërhoqën vëmendjen e mjaft spektatorëve, të cilët sot ditën me ëndje të parët e tyre. Bota gjithë mileti me ty mbure të Përmetit Gjeri botjari në të së Ola verë të keqena Ligjo në bota gjithë mileti me ty mbure të Përmetit
vete, të gjithi e bërë për vete. Sa e postije, sa se vete, të gjithi e bërë për vete. Qyteti i Përmetit tashmë ka edhe një qendër informuese turistike, pasi renditet ndër qytetet turistike të Shqipërisë, si rezultat i numrit në rritje të turistëve të huaj që kanë vizituar këtë qytet vitet e fundit. Përmeti tashmë ka zyrën e informacionit turistik, është një investim italian, një zyrë e cila tashmë ka stafin e vet dhe njëkohësisht ne mbajmë rekorde të dhënat për gjitha hyrjet-daljet e turistëve shqiptarë dhe të huaj. Ndoshta është pak si habitshme, por për muajin që lan pas korikun, ne kemi shënuar 485 vizitorë të huaj, kryesisht nga Evropa qendrore dhe perëndimore, të cilët e shfrytëzojmë qytetin e Përmetit për bukuritë e tij natyrore, veçanërisht ato përgjatë rrjedhës së lumit Vjosa. Përmeti të mahnit jo vetëm me kanionet, banjat termale, kishat e monumentet e tjera historike e kulturore, por edhe për likot e famshme e kuzhinën e pasur. Akomodimi në 12 hotelit të qytetit e bëjnë Përmetin edhe më atraktiv. Në mënyrë modeste, ne për herë të parë renditëm Përmetin në hartën e qyteteve të cilat tashmë çelin zyrtarisht sezonin turistik, bashkë me Gjirokastën, Dorën, Sarandën, Durrësin, edhe Përmeti çelin në muajin qershor sezonin ti turistik, duke bërë ceremoninë e përurimit të zyrës turistike. Ju e keni parë vetë kenar prej Tiranës se çfarë katastrofe është rruga për të ardhur deri në Përmet, dhe besojmë se një nga pengesat që Përmetit i mungojnë sidomos turistët vendas, sidomos të qyteteve të mëdha, është infrastruktura e dobët. Por me kalimin e kohës, unë e thash Përmeti do të kthehet në një vend, ashtu siç bëjnë anglezët duke ikur në Skoci në short breaks, pra një vend ku do të kalojnë weekend-e. Është një qytet që ka një rreth që ka 12 hotele me kushtet bazike natyrisht, me çmime të lëvërditshme. Dhe mos harojmë që jemi në një qytet ku akoma ekzistojnë në mënyrë të habishme prodhimet bio-naturale, kundërshtuar kuzhina tradicionale me atë moderne, ku ekosistemi vazhdojnë të ruhet dhe njerëzit janë pak sa fanatik për natyrën dhe për traditat e tyre. Është vendi ku mund të pish verë dhe raki pavarësisht se temperatura është 40 gradë, është vendi ku mund të ushqesh në mënyrë shëndetësore, me prodhime natyrale, është vendi ku mund të dalësh për gjatë, një vend ku mund të relaksohesh, një vend i cili të ofron veç mikpritjes si qytetarëve dhe histori, dhe mos harojmë në këtë 100 vjetor, Përmeti ka dhënë kontributet jashtëzakonshme në pavarësinë e Shqipërisë. Si çdo medalje që ka dy anët e saj, një fakt i rëndësishëm për të përmendur është infrastruktura rrugore, e cila e bën disi të vështirë mbërritjen deri në qendër të Përmetit. Kryetari i bashkisë së këtij qyteti, Gilberto Jaçe, shprehet: nevojit një infrastrukturë bashkohore, më së pari rrugët, të cilat sigurisht lidhin vende të ndryshme, dhe ne presim që qeveria së shpejti të nisi rrugën nga Lekli deri në Kufi, në Tre Ura Qashov, që ky akt të bëhet i mundur të bëhet i vizitueshëm, pasi tashmë Përmeti është një destinacion. Dhe sigurisht pastaj edhe projektet e tjera zhvillimi brenda qyteteve dhe zonave tona, ndriçim, sistemime zonash banimi, përmirësimi i furnizimit me ujë dhe gjitha projektet e tjera që janë të nevojshme. Ajo që banorët e Përmetit vuajnë më tepër është papunësia, për të cilën ata shpesh trokasin dyerve të bashkisë. Për banorët këtu kryesisht kanë vuajnë problemin e papunësisë, në fakt. Pasi Përmeti, duke qenë çik i izoluar larg zonave të tjera, e ka këtë problemin e varfërisë. Por mënyra për të dalë nga kjo, nuk përveç infrastrukturës, është që kjo zonë të zhvillohet.
dhe duke bërë të mundur zhvillimin e zonës, sigurisht do të bëhet e mundur të zgjidhja e problemeve që banorët aktualisht kanë. Janë kryesisht biznese të vogla, disa fason, të cilët neve u kemi dhënë mbështetje maksimale si bashki, pasi punësojnë një numër të konsiderueshëm njerëzish, biznese bujqësore kryesisht dhe agroindustriale, të cilat i ofrojnë tregut sot produkte me shumë vlerë unike, të papërsëritshme, të cilët të gjithë kërkojnë ti provojnë, ti prekin. Ato do të jenë mundësia jonë e zhvillimit për nesër, për të siguruar, për të bërë të mundur që kjo pasuri natyrore që na ka rënë pjesa të jetojmë, të bëhet mundësi jetese për gjithë ta banorët dhe për të bërë jetën sa më të lehtë këtyre banorëve të zonës tonë. E sigurisht pjesa e turizmit është ajo që bashkia e qytetit synon të zhvillojë edhe më tej, për t'i dhënë Përmetit emrin që ai meriton si një destinacion turistik mjaft tërheqës. Ka një shtim të qëndrueshëm të fluksit të turizmit në Përmet. Nuk është turizëm alternativ, kryesisht, në shumë fusha, nuk është si për shembull le të themi turizmi i diellit që mund të shkosh atje dhe i rrërës, që mund të shkosh atje dhe të rish gjithë ditën, por këtu në mënyrë kreative, në mjedis krejt miqësor dhe krejt normal për gjithë qytetarët, mund të ushtrojnë aktivitete nga më të ndryshmet, që nga objekte me rëndësi të jashtëzakonshme historike për vetë Shqipërinë, objekte kulturore unike në gjithë Shqipërinë, siç është kisha e Leusës, kisha e Kosinës, bukurinë natyrore të jashtëzakonshme të cilat Zoti është treguar bujar për banorët e kësaj zone, siç është lugina e lumit Vjosa, kanionet e Lengaricës dhe me dhjetra objekte të tjera, shpella të panumurta, vendbanime prehistorike, të cilat Zoti na i ka dhënë. Ne duhet gjejmë vetëm mënyrën t'i nxjerrim në treg dhe t'i bëjmë të aksesueshme dhe të vizitueshme nga vizitorë brenda nga Shqipëria, por sigurisht edhe më tej jashtë Shqipërie. Jemi të bindur, ne kemi marrë pjesë në shumë aktivitete kombëtare për promovimin e vlerave të Përmetit, në gatim, e cila ofron një kuzhinë të jashtëzakonshme. Dua të tërheq që ndoshta vëmendjen e organeve të qeverisjes qendrore është fakti që planet tona strategjike lokale të zhvillimit duhet të jenë në të njëjtën linjë dhe me planet e qeverisë. Pra, ndërsa ne ndërtojmë një strategji për zhvillimin e turizmit dhe të agroindustrisë, sigurisht dhe objektivat e qeverisë, pasi vetë qytetarët e këtij qyteti, shoqëria civile e kësaj zone Nevoja i ka përcaktuar që ky do të jetë destinacioni i arshëm, dhe sigurisht nevojitet mbështetja nga qeveria qendrore, qoftë në projektet infrastrukturore, por qoftë edhe në pengimin e disa projekteve të cilat nuk shkojnë në të njëjtën linjë me vullnetin e njerëzve dhe me nevojën e kësaj zone, siç mund të jenë hidrocentralet e ndryshme që mund të cënojnë bukuritë të tilla natyrore të cilat janë krijuar për miliona vjet, dhe ne për shkak të nevojës, për shkak të varfërisë, le të themi që aktualisht kemi të detyrohemi t'i shesim, por t'i shesim sot dhe të mos t'i gjejmë më kurrë. Ajo që ne duam të arrijmë sigurisht që është një zhvillim i qëndrueshëm. Një zhvillim i qëndrueshëm i cili do të sigurojë jetesën e banorëve të kësaj zone, por pa dëmtuar këtë bukurinë natyrore që ne kemi dhe pa kompromentuar të ardhmen e brezave që do të vinë të jetojnë sigurisht në këtë zonë, që nesër ata të kenë mundësitë e tyre të pa diskutueshme për t'i dhënë jetë gjithë kësaj zone dhe për siguruar jetesat e tyre, domethënë për brezat. Përmeti ndodhet në juglindje të Shqipërisë dhe ka një sipërfaqe prej 929 kilometra katror. Në kohën antike, treva e Përmetit quhet Trifylja. Përmeti, si njësi administrative, është krijuar të paktën në shekullin e 15. Të dhënat historike flasin se qysh në shekullin e 16, Përmeti ishte i pajisur me pazare, dyqane, magazina dhe hane. Sot si qytet, Përmeti ka 11.285 banorë,
ndërsa si rreth ka 2 qytete e 7 komuna dhe 99 fshatra, pra gjithsej 39.031 banorë. Ora vazine gajdë.